Fillimi pas suksesshëm për gjykimin e grupit të partë të akuzuarve për dhunën në kuvend më 27 prill. Angele Zafirovski, ose si që është i njohur për publikun si Bategele, nuk u sol në gjykatën penale në Shkup, për shkak se stacioni policor në Karposh nuk ka marr urdhër për të asjell Zafirovskin, i cili është në paraburgim shtëpiak. Nga 8 të tjeret, 2 janë në paraburgim dhe 1 është në paraburgim shtëpiak. Ndërsa të tjerëve u është caktuar masa për përkujdesje. Sot ata morën pjesë në sallën e gjykatës, e cila ishte shumë e ngushtë për t'i mbledhur të gjithë, së bashku me rreth 20 të dëmtuarit dhe numrin e madh të gazetarëve dhe avokatëve. Për mbështetjet e të akuzuarve para gjykatës penale të Shkupit, u mblodhën pjesëtarët e shoqatës të palëkundshmit. Të akuzuarit i pritën me duar trokitje, ndërsa të dëmtuarit i fyenin. Të dyshuarit akuzohen për pjesëmarrje në turmë, e cila do të pengoj personat zyrtar të kryejnë detyrën zyrtare, vepër penale, për të cilën parashihet dënim prej 3 muaj deri në 3 vite burg. Avokatët e të akuzuarve nuk deshën të japin deklaratë për media, as të zbulojnë se si do të mbrohen para gjykatës. Jo zyrtarisht, mësojmë se një pjesë e tyre e kanë pranuar fajin dhe se do të pendohen për të marrë një dënim më të butë. Përveç akuzave për këtë lëndë, në prokurinë e Shkupit ende është i hapur hetimi për të njëjtën e përgjakshme, prej atje nuk e përjashtojnë mundësinë për rikualifikim të veprave penale, por shefi i shtetit Gjorgji Ivanov në intervistën e mbrëmshme propozoi amnesti për të akuzuarit, pasi që si shta i nevojitet pajtim. Ako ima dobles, novite pratenici, vo novi odsos... Nëse kanë guxim, deputetët e ri në përbërën e re të kuvendit, nëse duan të tregojnë vullnet të mirë për pajtim, le të bëjnë atë që u bë pas konfliktit të vitit 2001. Atëherë dinim se kuvendi ka amnestuar kriminal të luftës, pse tani të mos u ndihmohet njerëzve të cilët u ndikuan nga emocionet dhe turma. Një pjesë e analistëve të cilët i kontaktoi televizioni 21, mendojnë që amnestia është e mundshme sipas ligjit, por më pas do të ketë pasoja negative. Avokati Zvonko Davidovic thotë se Ivanov nuk ka arsye tym për këtë lloj dhune. Një gjë e tillë duhet të zbardhet deri në fund, por jo në mënyrën se si këtë po e bën prokuroria, jo me pjesëmarrje në turm, pasi që është e qartë se është një grup i organizuar dhe se bëhet fjalë për shoqëri kriminale me rol të caktuar. Për këtë çështje nga partia e Zaevit thanë se nuk janë të disponuar për negociata. Amnestia za nasilnici... Amnesti për dënues, ne nuk kemi ndërmend të negociojmë për njerëz të cilët kanë bërë krim të rënd, kanë bërë krime financiare ose diçka të ngjashme. Nga Alianca për Shqiptarët në Facebook shkruajnë: amnesti për huliganët dhe terroristët të cilët e sulmuan Zjadin Selën nuk do të ketë, e aq më pak se dikush mund të ketë guxim që të hap këtë çështje në ndonjë tavolinë negociatash. Por dhunën në kuvend, deri më tani, janë dyshuar 30 persona, për të cilëve një numri të madh ju është shqiptuar masa për përkujdesje, disave paraburgim shtëpiak, ndërsa dy prej tyre, babe bir, janë në paraburgim, të akuzuar për tentim për vrasje të deputetit Zjadin Sela.